Rikthehemi në transmetimin direkt. Faleminderit shumë që jeni me ne. Do të jemi në rrezë dielli me vazhdimin e recetës së parë dhe për të vijuar edhe me të dytën gjithashtu. Çorba me petka po zien aty të gjitha perimet me mishin. Zonja Vjollca po hap petën e famshme. Ajo që mezi presim ta shohim si do bëhet. Shumë mirë do bëhet. As mos e dysho. Tani do të hapim një petë me trashësi 2 mm. Jo të hollë si për byrek. Ja. Dhe të gjithë këto ne do ta presim njësoj si të tjerat. Bravo. Më hidh edhe një çik ujë aty ke. Ja. Te gatimi? Po. Ujë të ftohtë apo të ngrohtë? Ja, të ngrohtë, të ngrohtë. Kur është duke zirë, ja hedhim të ngrohtë. Po. Kaq. Pak zonjë. Këtë të madhen. E sa të hedhë, zonja Vjollca? Të hedhë? Prit, prit, ta shof. Gjysë më në asa i dhe njërë. Mjafton, në? Edhe i qek. Trazoje dhe vazhda, përste. Sa e mirë. E shikoni. Sa e bukur. Sa e shishme. Ja për bëllim. Mirë. A, do t'i bërë dhe me këtë formën bukur. Po mundohem. Ndërkohë, zonja Vjollca, ti bërë gati dhe lëkurën e limonit për recetën e dytë. Po, e kam zjerë, e kulova dhe ja kushtë. Është kjo këtu? Pa. Sa e verdhë pas ka dalë. Po pra. Wow. Shumë e bukur. Mund të dilte edhe më e verdhë, po ishin ca limona pak si... Gjithë këto bët. Sa shumë. Po, 1 kg. Prandaj ka dalë pak si në jeshile, se shiko si ishin limonët. Po. A, një pije freskët ama, për këto ditë super të nxehta, që është shumë e rëndësishme të qëndrojmë të freskuar dhe të hidratuar. Ata që ta përgatisin këtë limonat me sheqer frutash, do ta hedhin sheqerin ta zinë së bashku me lëkurat e limonit. Tani, kujdes këtu, ja si do t'i bëjun këto petkat sa të vockla. Paske pundore. Qa të bëjmë? Që ka shumë bukur ama. Po, mund të të reqesh dhe djalin. Fix. Se i do ma prishte gjithë formën. Po, shë vërtet. Janë gjithashtu me zonja Vjollca? Të gjithashtu janë. Në moshën 2 vjeç, këshu pa pikën e durimit, ta bëjsh doj. A, nësë po i thej që mos e bëj? Ha? Më keqë është, të shakë këshu si kur sfidonë edhe takë e në djerë dorën të. U mi me qeshë gjithë mund, do shtë aty e kam gjithë defektin, që sa e rëbëndë një gjithë dhe aju këm gullja që kanë. Kërë asë vjen kur merë pikturon ke divanat, po nuk shkruet këtu me nëni, thebun, ke letra. Ajo bëndë si kur më shikon mu dhe vazhdojnë në shkruet. O, qa qap këni, qa mistrece. Êshtë, është, është. Që ka mistrece, Ana. E. Shiko, tani këto, i bëjmë këshu. Këshu, edhe, hapim të nxere. Wow, sa të mirë. Edhe i hedhim këtu, i lëmë të zjejmë për 8 minuta, 7 minuta. Fillojnë njësoj si njokit, fillojnë në gjithë në si përfaqe. Një kostisht edhe e bënë këtë qorbën më të trash, më të mirë, më të shishme. Nuk da një bukë, a? Jo, se bolë më me kash, patate po. 150 gram mjel për 4-5 veta këtu hanë rehat. I bi as 30 gram për shoqë. Përëndaj? Ja, është shumë mirë. Mund t'i lini dhe këshu të gjata. Po më mirë këshu që t'ja mbaj luga. Perfekte, ishte receta e parë edhe në regjia zonja Vjollca, thotë
O, si qënë ka kjo receta. Duket se e dham efektin. Hëngrën një ditë këto. Hëngrën, diçka që u pëlqeu shumë. Harruan, thonë. Qunat. Po. Qunat. Ja, me ty s'kam punu në ti e vajzë super edukuar. Shikosi, unë gjitë në si përfaqe? Po. Ja. Ama e do të duku të 8 minuta. Ja, 8 minuta. Mund t'i eqim dhe për 5 minuta, që në... Në regull. Ja. Shiko sa e mirë që bëa, speciale. Po, bukja. Dhe harruan të më thonë të lumë shinduart. Erdhën të mesime. Dhe Vjollca, ta që do bësh sot? Êshtë biznesim se që do bëj. Ju nuk do afroni këtu dhe nuk do të provoni, jo të shioni. Pse njëri, pse tjetri? Kujtoni njëri pse. Katerina, nuk i kini thënë djetha të lumë shinduar që polupishit gishtet. Edhe mbanit edhe kështu, iso që usa e mirë, usa e mirë. E mirë është po ta shohim, se si do sileni. Me gjitha të zonja Vjollca, po ma thonë 4-5 herë në kufje, ndjes publike, kërko. Nuk është publike, po s'dole të në shesh të burave. Këm shakase. E din ata që unë si lëpa gjë. Ja. Tani? Me njëherë hidhemi ke receta e dytë. I kemi dhënë kohë mjaftushëm këti lëngut këtu, që është pra me lëkurën e limonit, për të ftohur, sepse asë njëherë mjalti nuk kalon në ujtë në një... Në ujtë në zetë si, nuk duhet kaluar në vërtet. Absolutisht, edhe për të ruajtur në rësirë, jo në dritë. Ja, shtyve. Dhe do bëjmë... Thamë, nëse da bëni me sheqerë, do të azdjenim me sheqerë. Baroj filmi. Këtu kemë limonin, lëngun e limonit e hedhim në fund fare. Këtu kemi 6 gota ujë. Këtu do të hedhë mjaltin. Ma apiqik. Po. Këtë kavanozi ka 250 gram. Mëske marë. Jo, ishte 100% mjalt. Shumë, aromë të mirë. Në gjyra më varet nga se është mjalti, për shumë të unë. Në shpi ka mjalt pishe, mjalt gështenje, mjalt tërfili, si pojdoni jo. Dhe varet në fakt ndryshim edhe në shi edhe në ngjyrë. Po. Nga lulja në ku është rritur bleta. Bravo. E ta mbyllum të? Po, e mbyllum e shojmë, pastaj. Ja, e mbajmë këto afer. Nuk i hedhim 200 gram mjalt, i hedhim qik më pak. Dhe ja ku do bëhet... Limonat e ftohtë e mirë. E heqim edhe një qik ujë? E heqim. Po? Sa të heqim? Ja, heqim këtu. E dy gishtë? Heqim se ashtojmë pas e në fundë. Mjaft. E këtë po e në heqandim. Shumë mirë. Super. Marim atë një lukë më të madhe. Kemi dhe akull këtu që ta bëjmë të ftohtë, të mirë. Limonat me limon, për 2 litra e keni dhe në ekran. I kemi kulluar në sitë, edhe në basi i kemi... Wow! Ta në hidh një qikë në një gotë akull. A marrë me këtë lugën, apo të marrë një tjetër? A qatë dushti? Një një sekundë, se po mundohesh edhe ti. Si ka dalë zonja Vjollca? Speciale. Speciale, vezi delë zëri. Nuk është shumë e ambër, da? Eshtë joj. Eshtë shumë mirë, kështë duhet. Kënë grirë kjo. Për mua është mjaftushëm, a i që do më të ëmbër, mund të hedhe për sëri pak mjallë. Pa nevojshme ndërkohë. Wow, sa e mirë duket! Ka ngjyrën fantastike. Ngjyrë natyrale, është ngjyra natyrale. Unë më mbeti me rakë se opcionale është edhe kjo që mund të hedhim qikë ca gjethe mente dhe bon akoma dhe më të shishme, urdhëro. Më të pion këta? Pësivërisht. Shumë falemdirë. Tani, nëse ti do, ne mund të hedhim për sëri dhe një qikë sheqerë. Nëse është mjaftushëm, jo, mirë është. Më duket se e do dhe në qikë sheqerë. Kjo e do për unë, jo. Unë
Jam njëri që e dua shumë të ëmblën. Po kam filluar ta reduktoj zonja Vjollca, kështu që më mirë me kaq. Shiko. Në fakt mund të hedhim 150 gram. Unë që kam shkruar dhe në grafik. E gjithë kjo shishja është 250 gramshe. Kështu që unë i kam hedhur 100 gram deri tani. Se shko, është këtu është gjysma, deri këtu ishte. Po. Kështu që ne mund t'ja hedhim edhe një çik fare. Shumë mirë. Bashkë do të shohim grafikën tani shpejt e shpejt, ndërkohë që zonja Vjollca. Të bëj çunave tamam. Pak më të ëmbël. Po. Duart e mia janë të stërlara. Normalisht se po gatuan. Po. Dhe do të shohim grafikën dhe më pas do hidhemi pak të kolagjeni dhe t'i përfundojmë të dyja recetat sepse jam në 4 minutat e fundit. Atëherë, shohim pak përbërësit për limonatën, çfarë do të na duhet? Lexojmë dhe ju përgatisni. 1 kg limona, 200 g sheqer ose 150 g mjalt, këtë preferoni. Dhe 6 gota ujë. Këto sasi janë për 2 litra limonadë. Ja, 2 litra është brokja. 1 kg limon, e shikoni që janë këtu, të qëruara dhe nga lëkura edhe nga të shtrydhura. Ja. Të lumë shinduar. Kushdo, më që hedhi përsëri. Edhe, ka që tani, servirim edhe edhe gatimin e parë, çorbën me petka të qasit, ndërkohë zonja Vjollca sa të bësh gati të enët, unë po bëj gati kolagjenin. Ja ku e kam është i shkëlqyer për kyçet dhe për lëkurën. Ky është produkti që ne ju sjellim çdo mëngjes në Rreze Dielli, një paketim kolagjen Fortex 11500+. Me 30 bustina, doza ditore është vetëm një bustin në ditë. E porosisni këtë produkt në numrat e telefonit që shihni në ekran. Për çfarë ju duhet, duke qenë se ka kolagjen, glukozamin, mangan dhe vitamin C, ndihmoni në prodhimin e proteinës dhe të kolagjenit, pra e pasuroni trupin në tërësi, për të patur lëkurë të shëndetshme, pa rrudha e gjithashtu që është më e rëndësishmja, kyçet forta, kockat forta, pra që të jeni më mirë, më në formë, duhet të pasuroni trupin tuaj pikërisht me këtë produkt. E konsumoni një bustin në ditë në çaj të ngrohtë, ose qumësht të ngrohtë, ose ujë të ngrohtë. Më besoni, do të mbeteni shumë të kënaqur, sepse edhe mjekët, për shembull gjatë gjithë pandemisë, ana thonin pini vitamin C, janë disa elementë të cilët i ka trupi nevojë. Këtu e keni dhe vitaminën C dhe kolagjenin që trupi e prodhon vetë, po me kalimin e viteve nuk e prodhon aq sa duhet. Ndaj ja shtojmë ne përmes këtij paketimi, le të themi kësaj bustinës një në ditë. Dy receta të shkëlqyera. Ta heqim këtë të madhen. Po. Asë e marrë unë këtë. Dhe kemi mbërritur në fund. Dhe ju bëftë mirë. Ja dhe tenxherja. Plot. Plot e për plot. Bukur. Shumë bukur. Zonja Vjollca dhe dalëm, ja. Vendosim këtu. Shumë mirë. Të lumë shënduar si gjithmonë. Të dyja recetat i gjeni edhe në YouTube. Pa bukë? Po. Ja dhe planin. Bukën e keni me vetë. Mrekullisht mirë, pas orës 10 do t'jemi sërish bashk në Rreze Dielli me tëftuarat e ditës së sotme. Ndërkohë me zonjën Vjollca do të përshëndetemi tani. Patjetër, bashk, miru pafshim. Nesër, prapë për dy receta të tjera. Patjetër.